Besimtarët e krishterë festojnë lindjen e Jezu Krishtit, mira njerëz ndjekin meshat në kishat katolike dhe ortodokse në Tiranë dhe në rrethe. Juglindja e vendit betet destinacion kryesor i turistëve, pronarët e hoteleve dhe bujtinave thonë se rezervimet janë mbyllur muaj më parë. Klubet neglizhojnë kontrollet shëndetësore të sportistëve, mungesa e personelit mjekësor është bërë shkak për ngjarje që kanë shkuar deri në fatalitet. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicion informativ i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Mira besimtar mbushën katedralen e Shëmpalit në Tiranë për të pritur në mesnat lindjen e Krishtit. Një nga mesazhet kryesore të kreut të kishës katolike ishte që të rinj të mos largohen nga vendi. Ndërkohë besimtarët ortodoks ndoqën meshën e mbajtur në mëngjes në katedralen Ngjallja e Krishtit. Besimtarët e krishterë festojnë sot Krishtlindjen, festën më të rëndësishme në kalendarin e tyre. Për të kujtuar lindjen e shpëtimtarit Jezu Krisht, katolikët u mblodhën në mesnat në katedralen Shëmpali në Tiranë, në lutje për njerëzit e dashur dhe miqtë. Gjatë meshës së shenjtë që drejtohej nga im Zot Arjan Dodaj, u dhanë mesazhe për unitet, ngrohtësi e për të qëndruar pranë familjes. Im Zot Dodaj shfrytëzoi fjalën e tij për të kërkuar nga rinia shqiptare të mos braktisin vendin, ndërsa bëri thirrje që lufta në Ukrainë të marrë fund. Në një kohë në të cilën nuk reshtin se ekzistuari format e reja, por dhe antike virusi, si lufta, pabarazia sociale, mungesa e shpresës në të rritë për të ardhmen në Shqipëri, pamundësia për shumë familje të varfra që të kenë kushte më dinitoze dhe shpeshherë një klimë mosbesimi e ushqyer nga egoizmi dhe korrupsioni, të pranojmë Jezusin foshnje si të vetmin dhe gjithanshmin ilaç për jetën tonë që ka fjalë të jetës e të jetës së pasosur. Është festë e paqes, e besimit, e dashurisë, e bashkimit. Janë mesazhe për gjithë qytetarët shqiptar, Zoti bekof shqiptarët, kudo që janë. Gëzuar Krishtlindjen gjithë shqiptarëve. Gëzuar Krishtlindjet dhe i urojë këtë shqiptarët e botës. Thirrjet shkuan edhe për një amnisti penale për të burgosurit. Në mbylljetën e vitit të shënuar nga dhuna dhe ashpërsia e luftës, të gjejnë një gest mëshire nëpërmjet një amnistie për ata që plotësojnë kushtet, duke dhënë kështu një mesazh paqeje dhe pajtimi si shenjë e shpresës për shumë persona dhe familjet e tyre. Të ndarë nga besimtarët katolik në orët e mëngjesit të 25 dhjetorit, lindjen e Krishtit e kujtuan edhe ortodoksët. Mesha e shenjtë e mbajtur në katedralen Ngjallja e Krishtit bëri bashkë qindra besimtar, ndërsa thirrjet e kryepeshkopit Anastas Janullatos shkuan për paqe. Mesha i lë vendin drekës festive, ku të gjithë besimtarët mblidhen në shtëpitë e tyre me më të dashurit për të ndarë urime dhe shkëmbyer dhurata. Krishtlindjet janë festuar në të gjithë vendin, besimtarët janë drejtuar objekteve të kultit për të ndjekur meshat e drejtuara nga klerikët. Lindja e Krishtit mbledh me qindra besimtarë të krishterë për ta festuar atë. Në të gjitha kishat mesazhi dhënë nga klerikët ishte për paqe dhe dashuri. Në Korçë, Fier, Elbasan, Mat dhe Beratu kremtuan mesha e shenjtë. Një vit i bekuar e i mbarë për gjithë, gëzuar. Të shumë ishin edhe besimtarët e krishterë të ardhur në vendlindje për të festuar Krishtlindjen. Në meshën e Krishtlindjes i e rëndësishme u veçua bashkëtesa fetare, e cila duhet të vazhdojë të jetë e tillë për të mbajtur shqiptarët të bashkuar pavarësisht besimeve të tyre. I uroj nga zemra gjithë shqiptarëve kudo që të jenë, ta kalojnë sa më bukur këtë ditë të mbarkulluar.
Pas mishave të mbajtura në objektet e krishterë të kultit, ndezjes së qirinjve dhe lutjeve, festimet e krishtlindjes përmbyllen me drekën tradicionale. Juglindja e vendit edhe këtë vit ka qenë zgjedhja kryesore për të kaluar festat. Hotelet dhe të gjitha njësitë e tjera akomoduese në Korçë kanë qenë të pronotuara disa muaj më parë. Turistët kanë zgjedhur Korçën, Voskopojën, Dardhën e Boboshticën për të kaluar Krishtlindjen. Nata e 24 dhjetorit i gjeti të gjitha hotelet, bujtinat e shtëpit pritëse të rezervuara, një pjesë e tyre prej muajsh. Një prej turistëve ishte edhe mjeku Avenir Bahiti, i cili së bashku me familjen kishte rezervuar prej kohësh për të kaluar natën e Krishtlindjes në Korçë. Kam prenotuar që me kohë, me muaj përpara. Korça më pëlqen për ambientin e saj. Ambienti është i vakët në Tiranë. Është heterogen. Këtu mikpritja është më e mirë. Kemi një lloj nostalgjie me Korçën. Afrohet më shumë me Krishtlindjet. Është më ngrohtë, vjen më pranë festës. Kërkuam pak, nuk është se ishte më njëherë optimale për të gjetur zgjidhjen, ishin totalisht të rezervuara. Kohë përpara. Ka ndryshuar shumë klima, bukuria, traditat e korçarëve. Nuk harrohen asnjëherë. Edhe Turki Al-Kaldi, një turist nga Arabia Saudite, së bashku me bashkëshorten e tij korçare, kishte zgjedhur juglindjen e vendit. I just arrived yesterday to Korça. Mbrita dje në Korçë. Është shumë bukur këtu, është hera e tretë që vi. Më pëlqen shumë qyteti dhe njerëzit janë mikpritës. Operatorët turistik pohojnë se në natën e Krishtlindjes Korça ka pritur shumë turist. Sipas tyre, ky fluks pune nuk ishte parë prej vitesh. Ishte fluks i madh, të gjitha dhomat ishin të prenotuara që para një muaji, por edhe dje ato fundit që anulloheshin edhe zgjeshin në moment, domethënë telefoni nuk pushonte. Kishte shumë? Po. Nuk ngeli një dhomë bosh. Dhe vinin akoma që kërkonin deri në orët e vona. Edhe por gradeci ishte i mbushur me vizitorë të ardhur nga zona të ndryshme të vendit. Pikat e kalimit kufitar janë përballur me një fluks të lartë lëvizjesh gjatë orëve të fundit, veçanërisht në doganat me Greqinë, ku emigrantët shqiptar janë kthyer për të kaluar festat pranë familjeve të tyre. Por i lartë ka qenë numri i hyrjeve në vendin tonë edhe nga pikat kufitare me Maqedoninë e Veriut. Kjo pasi shumë turistë nga vendi i fqinj kanë preferuar të kalojnë Krishtlindjet në vendin tonë. Sipas autoriteteve, në dogana fluksi do të jetë i lartë edhe në ditët në vijim, kryesisht në hyrje. Kryebashkia e Tiranës ka zgjedhur që drekën e Krishtlindjes ta kalojë në një prej qendrave sociale. Erjon Veliaj u ka bërë apel qytetarëve të tregohen më solidar gjatë festave me ata që kanë nevojë. Në festën e Krishtlindjes, kryetari i Bashkisë Tiranë ishte në qendrën sociale multidisiplinare për të shërbyer drekën më të pamundurve. Në këto kohë të vështira kemi mësuar që dhe vështirësitë kalojnë më kollaj kur jemi bashkë. Po dhe gëzimi bëhet pak më i madh kur jemi bashkë. Për ata që në këtë periudhë festash kanë më shumë ushqim se që duhet, kanë më shumë rroba se që duhet, kanë më shumë lodra se që duhet, të bëjnë diçka për komunitetin. Dhe nëse unë nuk i di të gjithë hallet, jam i sigurt që secili që jeton në një pallat e di kush është nevojtar ka i pallatit. Kryebashkiaku theksoi se ardhmja e kryeqytetit janë fëmijët dhe për këtë arsye tha ai duhet u krijojnë mundësi të barabarta. Erjon Velia juroi që tërmeti, pandemia dhe konflikti në Ukrainë të jenë shkuara. Pikturat e autorëve të huaj të shekullit të 19 janë bërë pjesë e një ekspozite në Muzeun Histori Kombëtar. Tablot kanë në fokus Shqipërinë dhe aspekte të ndryshme të shoqërisë së asaj periudhe. Shqipëria dhe shqiptarët vinë përmes tablove të autorëve europian të shekullit të 19 në një ekspozitë në Muzeun Historik Kombëtar. 45 veprat janë pjesa asaj krijimtarie të madhe të piktorëve europian, të cilët përmes figurave, kompozimeve dhe ngjyrave pasqyrojnë shtresën përgjese të shoqërisë shqiptare, si dhe atmosferën e pushtimit perandorak. Është një lloj Shqipërie të cilën ne nuk e njohim, është një lloj Shqipërie që në atë kohë ekzistonte në sallonet e evropiane dhe në muzeumet evropiane nga autorët më të mëdhenj dhe më të rëndësishëm të asaj kohe. Këto piktura njerëzit kanë qenë të ftuar dhe kanë qenë pranë oborëve të pashallarëve shqiptar apo qoftë edhe duke udhëtuar nëpër Shqipëri. Kemi një pasqyrim të mirë të fustanellës, të jelekeve, të veshjeve tradicionale të rëndësishme të shqiptarëve.
Kjo ekspozit veç të tjera është dëshmon rëndësinë dhe vendosjen e Shqipërisë mes vendeve europiane. Në përmjet kësa ekspozite, ne rinjallemi sërish për të reguar që ishim pjesë e një Europe të asaj kohë që po rizbuloj nga ulltarët evropian, por ishte një pjesë e një pashaporte identitare që ne po shfaqeshim në Europë. Dhe une besoj se është një nga pikat kryesore dhe më të rëndësishme edhe të përfaqësimit të Shqipërisë të asaj kohë. Një pjesë e këtyre tablove gjende në muzet më të rëndësishëm ndërkombëtar. To janë pjesë e galerive më të mëdha botërore. Kemi parasysh këtu që shpeshherë në ankandin më të madh Sotheby në Londër, disa nga këto piktura dalin dhe në ankand, kanë një vlerë të caktuar. Një pjesë e tyre janë në pronësi e muzeumeve të ndryshme, për shembull koleksioni Dupres 10 që ndodhet në Louvre, apo koleksioni i Eduard Lirit, një pjesë në muzet britanike, apo dhe një pjesë e tyre në muzeumet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ekspozita është e hapur për të gjithë publiku në ambientet e muzeut kombëtar, e më pas do të vijojë rrugëtimin edhe në Prishtinë në vendet të tjera shqipfolëse. Publiku korçar ka mirëpritur koncertin e korit a cappella që bën muzik pa pasur nevojën e instrumentave. Në ndrejtimin e kompozitorit nga Kosova, Trimor Dhomi, kori ka interpretuar disa nga serenatat më të bukura. Për herë të parë në Korç këndohet pa instrumenta, e thënë ndryshe a cappella. Kori i përgatitur me mjeshtëri nga Trimor Dhomi, një nga mjeshtrat e kësaj muzike në Kosovë, u ngjit në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi për të sjellë ndryshe nga çimi mësuar këngët korçare. Kompozitori i njohur u shpreh se ky është vetëm fillimi i një bashkëpunimi të gjatë dhe se kori i krijuar do të vijojë të dhurojë emocione. Ky është vetëm fillimi. Çfarë po? Po fillim shumë i fortë. Shumë me zemër kësha buthirje, po sa qërisht Korçës, që me kriju, me pas koret ndryshme, sepse gjithë qyteti janë muzika, gjithë qyteti këndon, nuk mjafton 1, 2, 3 apo 4 kore. Këngëtarja Gloria Nure tregoi se që rezultati i korit të jetë i prituri, duhet që këngët korçare të njihen shumë mirë. Është shumë e vështirë, për shkak se ke vetëm intonimin me piano në fillim dhe më vonë duhet këndosh gjatë gjithë kohës vetë. Ka raste kur mund të biesh nga intonimi, mund të këndosh pak më lart, por për hir të dashamirësisë që ne kishim njëri tjetrin, për shkak të profesionalizmit të Trimorit, çdo gjë shkoi shumë mirë, besoj. Ndërsa Zamira Kita vlerësoi punën e kryer nga kompozitori Dhomi, duke shtuar se në vijim do të ketë edhe projekte të tjera. Mysafiri që ne na kishte mbritur nga Kosova na bëri një çudi. Vërtet që na shkundi fort dhe krijoi një atmosferë të bukur në skenën e teatrit Andon Zako Çajupi, tingëlluan ndryshe serenatat, këngët popullore, këngët patriotike, të gjitha. Kori a cappellas u duar trokit nga publiku i cili shijoi atmosferën e krijuar në skenën e teatrit të Korçës. Klubet, jo vetëm në futbol, por edhe në sportet e tjera, i kushtojnë fare pak vëmendje mjekve, që duhet të kujdesen për shëndetin e sportistëve. Kjo vjen për shkak të mungesës së fondeve, por edhe neglizhencës. Nuk kanë munguar rastet e rënda që kanë çuar deri në humbje jetë. Traumat e rënda që shkaktohen në ndeshjet sportive, madje edhe vdekjet në fushë nga arrestet kardiake, bëhen më të rënda për shkak të mungesës së ndihmës nga mjek të specializuar. Rasti më i fundit ishte ai një futbollisti 17 vjeçar që humbi jetën në Kosovë. Ekspertët thonë se ngjarje të tilla vijnë nga mungesa e testimeve mjekësore, personelit të kualifikuar si dhe ambulancave. Vdekja e djalit hyn atë kategorinë e vdekjeve të papritura. Vdekjet e papritura ndodhin tek ata individ të cilët nuk e dinë se kanë probleme të sëmundjeve të sistemit tyre kardiovaskular. Ekzaminimi kryesor që duhet bërë është jashtë quajtur testi Bruce, gjë që nuk bëhet fare ke as kërkush të kërë. Zemra i punon shumë mirë, nuk ka as i lloj zhurme, nuk çfaqet. Një nga mjekët sportiv që ka mbi 50 vite eksperiencë në këtë fushë, thotë se klubet nuk kanë fonde e përpasoj as personel. Pa tjetër që të jetë ambulanca,
Ne kishim bilese dhe filluan disa akademi të blejnë ambulancë, po bosh vetëm të dukej ambulanca. A ka shqipu një të në mjetëfore? Jo, akoma do bëhet tani që po bëhet të federata e re. Deri tani kemi pasu qëndrën kërkimore shkencore në Universitetin e Sporteve. Po kjo po thuaj se nuk ka funksionuar asnjëherë. Klubet në Shqipëri po thuaj se s'kan asmik. Quajnë doktora fizioterapistat. Rusi thot më tej se shteti i konsideron ata më shumë se një barr. Shteti nga ka bela neve të gjithë sportistat. Për sportistat s'ka. Sportisti është në ajër fare. As i gjithë s'ka qarë, është në mëshirën e presidentit. Po si liqë, as trenjer kemi neve të mirë fillë, as sportistat të mirë fillë. Edhe përfaqësues nga Komiteti Olimpik shprehen se ka nevojë për më shumë specialistë të fushës. Ka një mangësi të specialiteteve të mjekësisë sportive në Shqipëri. Ka qenë një përpjekje e Universitetit të Sporteve për të bërë kurs apo dhe një doktoraturë. Mjekësisë sportive në Shqipëri ka, po ajo është e varfër. Përfaqësues të Federatës Shqiptare të Futbollit pranuan për Vision Plus mungesën e stafeve mjekësore. Patjetër që ka mangësi të veta, shpeshherë ne ajo që shikojmë sot në Shqipëri është që prindrit apo ekipet e moshave bëjnë thjesht disa teste rutinë që mund të jenë thjesht analiza gjaku apo analiza urine. Për sa i përket ekipeve, a mund të kenë një defibrilator apo jo? Rregullat e UEFA-s nga rasti i Eriksenit që pam në kampionatin evropian janë strikte ku çdo ekip ket një defibrilator me vete. Këtë nuk mund të them dot nëse mund ta mundsoj federata apo një institucion. Begolli theksoi se federata ka 2 vite që punon për krijimin e një institucioni me mjek sportiv, por procesi nuk është finalizuar ende. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndahemi këtu.